sulmiron dhe i lirisë të shtypit të të drejtës të informimit. Kështu e ka cilësuar sulmin e një ditë më parë ndaj gazetarëve të pranishëm në aksionin e Inuk në Udenisht, krijoi Unioni të Gazetarëve në Korçë, duke kërkuar vendosjen para drejtësisë së përgjegjësit. Gazetarët janë sulmuar nga një njeri që pretendon se një dhe mbron ligjshmërinë. Ky sulm, përveç se shkelje e rëndë e të drejtave të njeriut, është edhe një sulm shumë i rëndë ndaj lirisë së shtypit dhe të drejtës së informimit. Sulmi ndaj gazetarit është sulm ndaj fjalës së lirë. Ju kërkojmë organeve të rendit dhe të drejtësisë që ndaj Zotit Riza Hicka të zbatojnë ligjet duke e vendosur atë pa hezitim përpara drejtësisë. Pasi nuk ka hedhur në erë me shpërthim të kontrolluar një objekt 6 katësh, avokati pronarit të ndërtesës, Riza Hicka, ka ushtruar dhunë fizike e verbale ndaj gazetarit të Ora News, Artin Halili, dhe kolegëve të tij në qarkun e Korçës. Policia Pogradecit ka ndërhyrë dhe ka shoqëruar avokatin Hicka në komisariat.